Jemi rikthyer pas hapësirës publicitare edhe jemi vetëm 2 ditë përpara 8 marsit. Ti e di që çdo vit, thuajse çdo vit madje ka kështu shkrime pafund edhe bëhet vetëm një pyetje për çdo 8 mars. Është ditë feste apo ditë proteste? Unë them proteste. Proteste. Disa e mendojnë ditë feste. Ti e di që me 10 grame, qindra dalin me mikishat e tyre, me të afërmet e tyre. Në strip club, mos e egzagjerojmë. Egzagjeroj? Shumë pak janë ato që shkojnë. E kisha fjalën për ndonjë drek, për ndonjë dark, për të etj. Kollandrisen, sinuse? Mirë, okay. Këto janë gallatat e Albanit. Unë duhet të flas seriozisht. Ore, jam të vërteta, ore. E kam seriozisht. Duhet të flas seriozisht sepse është krijuar ky konfuzioni për shkak të mënyrës se si është konceptuar 8 marsi për gjatë gjithë viteve, dekadave të komunizmit. Kjo është e vërtetë. Madje si festa e nënës që nuk ka asnjë pikë lidhje, është një ditë ndërgjegjësimi, është ditë ndërkombëtare e gruas. Dhe për shkak të situatës ku ndodhemi aktualisht, që duhet jetë një këmban shumë e madhe alarmi për të zgjuar institucionet, shoqërinë, të gjithë neve, një grup vajzash, grash, por edhe të tjerë, kryesisht aktivist, jo organizata, por aktivist të thjesht kanë vendosur që 8 marsin ta shpallin ditëzie. Po jo një zi tradicionale që duhet vajtojmë, tulim flamurin gjysmështisë, siç ndodh në një ditëzie për të fritur, për të bërtitur, për të vajtuar. Nuk e di se çfarë do të ndodh pas 2 ditësh në 8 mars, ndaj kemi ftuar Vasilika Laçi, dhe Entenela Ndrevataj, që të dyja janë aktiviste. Mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se ju qetëm. Do flasim për këtë aktivitet. Në faktikisht, për te shakave të mia, është një nismë e cila kam përshtypjen do flas shumë. Përpara se të vijojmë me bisedën, unë doja ta ndiqin menjëherë materialin, sepse lidhet pikërisht me sipërmarrjen tuaj, nëse mund ta quaj, apo iniciativën tuaj. E kam fjalën për shifrat aktuale që flasin për një grua të vrarë gati thuajse çdo 7 ditë në fillim, në këtë që në fillim të 2019-s, që janë shifra alarmante, duhet të thënë. Dhe kam përshtypjen këtu keni marrë spunto nga gjitha çfarë ka ndodhur gjatë këtij viti. E ndjekim materialin e të rikthehemi pastaj bashkë. Për shumë dekada me radhë, për gjatë viteve të komunizmit, 8 marsi në Shqipëri është konsideruar një ditë feste, madje gabimisht është quajtur festa e nënës, por edhe në këto 29 vite të tranzicionit, tradita e festës vijojnë në çdo 8 mars, pavarësisht se dhuna kundër gruas mbetet një prej plagëve më të mëdha sociale të shoqërisë shqiptare. Në fakt, kjo ditë ndërkombëtare që shënon të gjitha përpjekjet që janë bërë për parazi dhe garantimin e të drejtave të grave, duhet të kthehej në një ditë të kërkimit të drejtave të tyre dhe për të përkujtuar ngjarjet që shënojnë 8 marsin, të cilat kanë qenë të dhimbshme dhe të përgjakshme. I tillë ka qenë edhe 2019 për gratë në Shqipëri, ku gati çdo 7 ditë është vrarë një grua që nga fillimi i këtij viti, nisur pikërisht nga kjo situatë. Një grup vajzash kanë vendosur ta shpallë këtë 8 mars një ditë zie, por jo një ditë për të vajtuar e mbajtur zi në mënyrën tradicionale të zisë, por për një ditë për të ngritur zërin. 8 gratë të vrara brenda 7 javëve duhet të kishin vënë alarm të gjitha institucionet kompetente, nga komisariatet dhe drejtoria e policisë deri tek gjykatat. Por institucionet dhe parlamenti heshtin. Askush nuk e sheh, artikulon apo propozon zgjidhje për problemin. Në mungesë të një mobilizimi të nevojshëm shtetëror, 8 marsin 2019 e shpallnim ditëzie. Në 8 mars ju ftojmë në protest marshim. Organizatorët e kësaj proteste besojnë se 8 mars duhet i rikthehet narrativa e munguar mbi të drejtat e grave, për të drejtat në punë, martesat e vajzave të mitura, luftën ndaj ngacmimeve dhe abuzimeve seksuale, e jo më të flasim vetëm për të drejtën e jetës. Le të mbajmë zi për heshtjen institucionale, zi për heshtjen e shoqërisë përballë padrejtësive ndaj grave dhe vajzave në çdo hallk të këtij realiteti patriarkal. Ne refuzojmë të jemi viktimat e radhës, ne nuk i përkasim askujt veç vetes. Mjaft më me gra të vrara, të veshura dhe të veshur në të zeza, ne burra dhe gra kërkojmë drejtësi për viktimat. Kërkojmë një sistem të drejtë që mbron çdo grua dhe vajzë në Shqipëri. Kërkojmë që çdo grua të ketë zë. Tani, nëse më lejon, se unë dua të bëj një pyetje e cila rrjedh normalisht nga protestat, përgjithsisht edhe në Shqipëri, gjithmonë për 8 mars, ku më pak, ku më shumë, më e vogël, më e madhe, gjithmonë është protestuar në lloj forme nga femrat. Këtë herë është një protestë ndryshe. Këtë herë është një nismë e cila që në emër të rënqeth pak, që është ditëzie, është me konotacion shumë të errët. Pse lindi nevoja për ta bërë këtë lloj nisme? Këtë lloj mënyre, eksakt, këtë lloj mënyre këtë protestë. Do të përgjigjesh te para? Kush të dëshirojë? Ne kemi kështu, kemi bisedë të hapur. Po filloj unë atëherë. Protesta, siç e thatë ju, janë organizuar çdo vit. Kjo në farmasi jep dhe përgjigje e fest apo protest. Sigurisht ne nuk duam të ndalojmë drejtën e njerëzve për të festuar, ama mendojmë që ka shumë pak gjëra për të festuar në situatën dhe gjendjen se si është gruaja
dhe vajzat në Shqipëri. Mendojmë që situata ka ardhur në një pikë që është kthyer në të vërtetë në një epidemi, mënyra ose ajo që ndodh me gratë dhe vajzat, vrasja e grave dhe vajzave, dhe për këtë arsye edhe të frymëzuara nga disa lëvizje dhe disa protesta të tjera që kanë ndodhur paraprakisht edhe për krimin seksual që ndodhi ndaj vajzës në Kavaj, menduam që ka nevojë për një shkundje shumë të madhe dhe të fortë të shoqërisë dhe kryesisht institucioneve në lidhje me këtë çështje. Prandaj menduam ta organizonim të protestë së bashku. Po pse zi? Pse pikërisht zi? Do të them pse duhet të mbajmë zi? Se mundet që të revoltohemi, jam shumë dakord, që të revoltohemi, që të thrasim, që të bërtasim, që të ulërasim, të protestojmë. Po pse pikërisht zi? Zia nuk është revolt, zia është heshtje. Në fakt ne duam dhe të japim një koncept të ri edhe zisë në këtë moment. Në radhë të parë duam njërë të respektojmë jetët e atyre personave dhe zia këtë nënkupton, që ti respekton dhe kërkon dhe si thuash vajton në një farmase ato humbjen e thellë që ke patur. Në këtë masë edhe për të respektuar ato vajza dhe gra që kanë humbur jetën dhe për të thënë që këto ju nuk jeni harruar, jeta juaj nuk ishte e pa kuptim. Nga ana tjetër dhe është quajtur edhe protesta e zërit, sepse ne duam që secila nga ne, që çdo grua të ketë zë, marrë pjesë, të ketë zë dhe të flasi. Ndoshta mund të Po. Faktikisht ne menduam si protestë të zisë, duke qenë se viti 2019 ishte realisht i kopshëm, jemi zgjuar çdo ditë thuaja, duke pritur kush do jetë viktima e radhës, se për fat të keq është bërë si e parashikueshme. Nëse vritet një grua, duket sikur është diçka zinxhir dhe pasohemi nga vrasje të njëpasnjëshme në forma të tmerrshme. Dhe menduam si ditësie, pasi gratë nuk janë thjesht statistika, ata po vriten, gratë po vriten çdo ditë, edhe thjesht po kalojnë në numra, dhe ato nuk janë thjesht statistika. Pra ne realisht si shoqëri duhet të ndërgjegjësohemi dhe të ngrejmë zërin ndaj dhunës që po ushtrohet vajzave dhe grave, dhe si protestë zije ndoshta ishte edhe shumë proteste fortë që do kishte impakt edhe në shoqëri. Pastaj nëpërmjet asaj proteste me aktet simbolike që ne duam të paraqesim, tregojmë që dënojmë shumë heshtjen institucionale që po bëhet këtyre vrasjeve të njëpasnjëshme, ku shumicën e rasteve viktimat e kanë denoncuar agresorin, kanë shkuar disa herë në polici, por në fakt ashtu si shoqëria ka heshtur, edhe institucionet kanë heshtur. E kuptoj. Në një farmase ka qenë shumë interesante, ti e përmendë që nuk janë përfshira organizatat, në fakt janë përfshira dhe ne... Jo, nuk e kanë nisur ato këtë iniciativë, ju kanë mbështetur, do dilja pastaj të kjo gjë. Është një nis që i kam mbledhur bashkë dhe çuditërisht, rastësisht dhe ato kishin dalë me të njëjtin konkluzion. Duhet të mbajmë një protestë në radhë të parë ku të jemi të veshur me të zezë dhe të jetë një protestë e zisë. Dhe kjo ideja na bashkoi dhe na bashkoi edhe dëshira për të qenë së bashku. Sigurisht grupi është shumë divers dhe shumë i përbërë nga persona të ndryshëm që jo domosdoshmërisht e njohin punën e organizatave nga afër. Ama ne duam që të sjellim vëmendje përveç qasjes tonë që po përpiqemi ta farktojmë atë mesazhin dhe për të goditur sa më shumë edhe nëpërmjet simbolikave, por edhe për të sjellë në vëmendje institucionet dhe për të sjellë në vëmendje informacione dhe për të krijuar, për të lëshuar dhe mesazhin që duhet të krijohet edhe më shumë besimi nga një anë tek institucionet, por edhe duhet kërkuar edhe më shumë llogari nga ana tjetër. Prandaj do jemi aty, do bëjmë një sër veprimesh që janë të lidhura edhe paraprakisht protestës, po edhe gjatë protestës, do të drejtohemi institucioneve edhe me letra dhe me detyra konkrete, sidomos atyre që nuk kanë bërë punën e tyre. Si për shembull? Kam kontrolluar, unë mendoj që Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale e Mbrojtjes Sociale ndjes nuk ka bërë punën e saj. Kuvendi nuk ka bërë punën e saj në 2017 me iniciativën e disa zonjave deputete që i respektojmë dhe i vlerësojmë, kanë ndërmarrë një rezolut ku kanë kërkuar dhe kanë vënë pika specifike. Nuk është bërë një rezume, një monitorim vjetor e kësaj rezolute. Çfarë është bërë, çfarë kanë bërë institucionet e tjera. Mos harroni që kemi edhe një parlament jo funksional në këto momente. Dhe për shkak situatës politike. Për shkak kësaj situate, po nuk është situatë e kohëve të fundit. E kuptoj, kohëve të fundit. Gjithë 2018 ka pasur kohë që të bëjnë minimalisht një interpelancë, një bisedë, nëse problemi është kaq madhor, mund të reagosh, nuk ka asnjë reagim publik në faqen e ministrisë nga 1 janari deri tani. Sigurisht, nëse mund të sqaroj edhe vetëm diçka. Po.
Studimet e çështjes së dhunës në familje tregojnë që në festat të vitit të ri ose edhe në disa momente specifike ka një rritje të kurbës së vrasjeve, edhe për shkak të intensifikimit të marrëdhënieve familjare. Për shembull, nëse marrim atë rastin e Ballshit, ai zotria ishte kthyer nga migrimi, ose është një moment ku familja, si thua, del nga rutina, edhe ose një nga momentet gjatë ditës ku gratë vriten më shumë është në mbrëmje dhe gjatë natës, ku është gjatë ditës janë të ndarë njëri në punë, tjetri në shtëpi. Ajo rutina deri diku i shmang problemet dhe përballjet me njëri tjetrin. Nëse vazhdon me këtë ritëm, larg qoftë, unë shpresoj që sigurisht që mos të ndodh, edhe pikërisht prandaj e bëjmë këtë protestë. Në fund të vitit do kemi 50 gratë të vrara që janë dy fishi i viteve të mëparshme. Nëse me vite me radhë është punuar që tulet numri i grave dhe ka pasur mesatarisht 15, 16, 17, 20, 22 në varësi të viteve, po vjen fundi, është fillim marsi, sa gra janë vrarë? Brenda 7 javëve janë vrarë 8 gra. Për 7 javë po marrë një kampion. Është të mëshme, duket sikur ky vit ka nisur realisht shumë keq, shumë mbrapsht. Tani me që e përmendi pak Vasilika edhe çështjen e organizatave, ju e keni nisur vetë këtë, një grup aktivistesh, gjithë iniciativë, kanë vendosur organizatat t'ju mbështesin. Ne kemi marrë një prononcim shumë të shkurtër Rreze Diellit, që është drejtoresha e AUEN-it, të rrjetit të fuqizimit të gruas, për të kuptuar përse organizatat ju bashkuan, dhe kjo është shumë mirë se ndonjëherë ndodh që tjetër krah shkojnë organizatat, kanë ato aktivitetet e tyre, tjetër krah aktivistët, dikush tjetër, një grup qytetarësh mund të mendojë diçka tjetër. Kjo është gjë shumë mirë që keni konkluduar të paktën në një mënyrë për ta shënuar këtë ditë. E ndjekim. Rrjeti fuqizimit gruas AUEN vendosi të bashkohet se proteste që është ndërmarrë nga një grup vajzash aktiviste, fem grup quhen ato, janë vajza aktiviste feministe që luftojnë për barazinë gjinore, në mënyrë që të reagoj pikërisht në këtë marshim, në këtë protestë që quhet ditë zie. Ne kuptojmë që është një simbolik që është pak e fortë, por ne jemi dakord me simbolikën për sa kohë që feminicidi, vrasja e vajzave dhe grave tashmë është, po themi, në përmasa mjaft të mëdha. Dhe vetëm gjatë 2 muajve të parë të këtij viti që hym, 2019, janë vrarë 8 vajza dhe gra, dhe këto janë shifra mjaft alarmante. Për këtë arsye ditë zie është, duhet ta kuptojnë gjithë ata që kanë reagime që pse zi ose pse viktimizohen në këtë mënyrë vajzat dhe gratë, ky nuk është viktimizim. Ky është thjesht një reagim i fortë me simbolika të forta. Mirë, u rikthyer. Tani Inesi shpjegon në një farë mënyrë qëndrimin e rrjetit, që është rrjeti i fuqizimit të gruas, përveç këtyre organizatave që bëjnë pjesë tek rrjeti. Të tjera organizata u janë bashkuar? Janë bashkuar shumë organizata, është dhe një rrjet tjetër që është rrjeti për mbrojtjen e grave të trafikuara, shumë organizata të personave me aftësi të kufizuar, dhe organizata të tjera në vende të tjera, në qytete të tjera. Protesta do organizohet në të njëjtën ditë, në të njëjtën orë dhe me mesazhe të ngjashme edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, në Rrëshen, në Durrës, në Vlorë, në Shkodër, në Pogradec, në Korçë. Kjo është një bukur dhe më interesante. Nuk e di këtë aspekt që jeni, domethënë do të jenë në të njëjtën orë në disa qytete të ndryshme. Me të njëjtat simbolika. Pra, gjithmonë te pjesa e zisë, pra te dita e zisë të veshura me të zeza. Mendoni që do ketë pjesëmarrje nga sa keni komunikuar dhe folur me njerëz, me qytetarët, Mendojmë që do ketë pjesëmarrje, sidoqoftë ne duam fillimisht të përcjellim mesazhin ton, pastaj pjesëmarrja në përgjithësi, aq sa një kulturën shqiptare nuk mund të them se jemi shumë të prirur të protestojmë në masë masive, por që rëndësi ka që të përcjellet mesazhi, sidomos për këto gjëra. Por ne duam që fillimisht të përcjellet mesazhi dhe të parashtrojmë kërkesat tona dhe të vëmë institucionet përgjegjëse me shpatulla pas muri në thojza, në mënyrë që kërkesat dhe dhuna që po i ushtrohet grave të mos bjerë në vesh të shurtër. Me këtë qeveri arrogante që kemi ne, me thënë të drejtën, me këta drejtues arrogant, vështirë do jeti çoni me shpatulla për muri. Kjo e thënë nga unë. Keni përfiluar një listë, le të themi, me kërkesa specifike? Patjetër. Okej, mund ta thoni disa? Sepse secili institucion ka, si thua, ato mangësirat e veta, por edhe duam edhe që ti mirënjohim punën disa institucioneve. Nëse bëjmë një krahasim, mendojmë që policia ka punuar më mirë në krahasim me
me institucionet që duhet ofrojnë shërbime dhe duhet ofrojnë mbrojtje. Nëse shohim kur flasim për mbrojtje, flasim për institucionet e ndihmës së shpejtë, si thua ai vendi ku gratë duhet streha emergjente që quhet, që duhet jetë ngritur në çdo qytet. Nuk mundet ajo zonja nga Saranda që ka nevojë emergjente për mbrojtje, në Tiranë për në Vlorë ku është vendi më i afërt ku i ofrohet mbrojtje. Dhe në një farmase shpesh ne kemi parë dhe me bezdi kritikat që i bëhet organizatave shoqërisë civile që janë të vetme që ofrojnë shërbime. Nëse nuk janë ato, nuk e di kudo shkonin për shërbime disa nga këto gratë që kanë nevojë. Nga ana tjetër, nuk bëhet punë mjaftueshëm nga mjekët për shembull. Nuk bëhet punë mjaftueshëm nëse ty të vjen një zonë që ka shenja të dukshme dhune. Se denoncon, no? A e denoncon apo jo? Po ti si mjek me një duhet ta referosh. Duhet shqetësosh, ta pyesësh, po dhe ta referosh. Sa ajo mund të jetë trembur dhe të thotë që jo nuk kam asgjë, jam rrëzuar nga shkallët. Pra ky është në shoqërinë tonë është një koncept që s'më duhet gjë, s'është puna ime. Fiks. Ky është një nga problemet. Dhe këtë frika mund të më shqetëson. Kjo qasje sigurisht nuk e kam të studiuar dhe me statistikë, kjo qasje është edhe në viktimat e dhunës seksuale, jo më vetëm viktimat e dhunës fizike, lema asaj psikologjike, nuk e di nëse mjekët e familjes kanë edhe përgatitjen e duhur për të biseduar me gratë, me nënat edhe me personat, me vajzat që u vinë atyre në Ju folët pak edhe Ministria e Drejtësisë, po edhe institucionet e drejtësisë e gjyqësorit mund të bëjnë më shumë. Ka akoma policë shqiptare apo gjyqtarë që nuk kanë qasjen e duhur. Dakor, se kur dëgjoj këtë frazën duhet të bërë më shumë, është bërë shumë, më duket sikur dëgjoj politikën. Është pak klishe. Kërkoj ndjesë se nuk e kam për ty. Më shumë po qartë. Dua të bëhemi pak, ju flisni dhe e kemi me shumë të drejtë, domethënë le të mbajmë zi për heshtjen institucionale, për heshtjen e shoqërisë përballë padrejtësive dhe grave dhe vajzave në çdo hallk të këtij realiteti patriarkal. Tani nëse është e mundur dy opinione shkurt për të dyja pjesët. Si është e mundur që këto institucione heshtin? Si është e mundur? Është për shkak të zhvillimeve politike që uzurpohet çdo gjë nga përplasja e madhe e mazhorancës opozitë. Vëmendja shkon tek politika. Dhe vëmendja shkon vetëm tek jo, politike është dhe kjo çështje. Është politikbërja. Politikbërja, parlamenti, teatri. Dhe mbi gjitha dhe si ka mundësi që hesh shoqëria? Pse jemi kaq indiferent? Unë e pyes dhe vetëm për këtë, sepse kur unë protestoja dikur kur vran në Fildes Hafizin, gjykatën e ndjer, dhe unë protestoja, unë shifja gra, vajza të rinj etj që na shihnin si UFO ne që protestonim dhe po pinin kafe për qefin e tyre. Nuk gjykoja s'këm, bëni çfarë të doni, por unë nuk jam një UFO që protestoj. Kjo është sigurt. Është imazh shumë i shpesh në fakt që hasim persona që kanë protestuar për kauza të ndryshme, jo vetëm për vrasje, që faktikisht do janë shumë të rënda, si rasti i Fildes Hafizit, apo kemi pasur dhe raste të tjera kur vërtet ne duhet ishim të gjithë të shokuar, por që kemi parë që në fakt ata shokoheshin nga fakti që ne protestojmë. Më ka kurreshtuar gjithmonë edhe pyes veten shpesh duke qenë se jam aktiviste shoqërisë civile, por duke jo ti duhet ta dish më mirë kur i thua dikujt, për shembull, ti përpiqesh ti nxisësh njerëzit për të reaguar. Kur i thua hajde se do mblidhemi, do reagojmë. Në 8 mars, pra, edhe për këtë konkretisht, për 2 ditë do protestojmë. Cili është reagimi? Çfarë të thonë njerëzit? Në përgjithësi edhe ka humbur shpresa e idesë që ti do marrësh diçka nga protesta, që diçka mund të ndryshojë. Në përgjithësi ka dhe një lloj stigmatizimi, pretendohet që të gjithë njerëzit që dalin dhe ngrenë zërin për një kauzë, në fakt kanë një prapavi politike ose e bëjnë për të marrë fonde dhe janë në përgjithësi shumë skeptik. Por, duke ju kthyer pyetjes së parë në fakt për pse ne nuk e denoncojmë dhunën, mendoj që neve kemi shumë të ngolitur faktin që familja është e shenjtë dhe ne në familje të kujtdo ne nuk mund të ndërhyjmë, sepse ato janë punët e tyre dhe ne duhet të qëndrojmë jashtë dhe ata mund të zgjidhin vetë punët e tyre. Në fakt familja nuk është e shenjtë, si institucion ka qenë baza kryesore ku personat janë dhunuar dhe kanë përjetuar çdo lloj pjesë të dhunës, si ekonomike, fizike, seksuale, dhe kjo na ka stepur ndër vite, na është brendësuar që ne nuk mund të ndërhyjmë në punët e brenda familjes, po. Dhuna është punë e të gjithëve, është detyra jonë morale që ne ta denoncojmë dhunën. Por edhe ka pasur ndoshta një lloj frike, sepse nuk e din se si funksionon fakti se si mund të procedosh kur ti je përballë një dhune, përballë një situate dhune. Të gjithë mund ta kontaktojmë lirisht policinë dhe duhet ta theksojmë që ti je anonimat, policia merret me pjesën tjetër. Pra nuk është se ti do kesh një lloj pasoje pse denoncove dhunën. Por që besoj që faktori kryesor është fakti që secili shikon punën e vet, pasi familja është e shenjtë dhe ata mund të zgjidhin vetë. E kuptova. Jemi bërë popull indiferent i bie praktikisht. Mendoj që
të qenit indiferent vjen nga frika e mbrojtur gjatë kohës komunizmit por dhe më përpara. Dhe në një farmasi kjo frika, edhe për të mos ta pranuar që është frikë, njerëzit e maskojnë me këtë apatin dhe indiferencën pothuajse moderne që po ç'më duhet mua nuk është puna ime. Në fakt kjo është gjëja më e gabuar që njerëzit mund të bëjnë. Kjo është jeta jonë edhe për sa kohë që jemi këtu në Shqipëri ose kudo që jemi, se ti do të jetosh një jetë plot me veten tënde, duhet ta shprehësh zërin tënd. Thënë kjo, në një studim, shqiptarët në krahasim me gjithë qytetarët e tjerë të Evropës, në një studim kanë pranuar vetëm 2% që kanë qenë në protesta vitin e kaluar. Kjo është përpara protestës së studentëve. Mendoj që ajo protestë ndihmoi të ndryshojë paqësia, por prap unë jam, si më thënë, një person që ka ndjekur shumë protesta në këtë vend edhe për shkak të punës time më duhet t'i ndjek për të parë sa respektohet e drejta e protestës dhe mendoj që frika është ajo që i ka penguar njerëzit. Ajo që më bën përshtypje në këtë protestë është që shumë pak njerëz kanë dalë kundra dhe kam një pozitivitet që do vinë shumë njerëz sepse njerëzit do shtrohet në një lëvizje masive. Do kthehet në një lëvizje masive edhe sepse ne po punojmë shumë me mjetet sociale, median sociale, po edhe si thua në jetën në terren ku njerëzit nuk i përdorin këto për t'i ftuar dhe për t'i bërë thirrje që t'jenë pjesë e kësaj proteste. E mbyllim me një thirrje atëherë se po ju shohin shumë njerëz në këtë moment, nuk është të thënë që thirrja tjetër se s'bën për gratë dhe për vajzat, po mbas edhe për ato që keni planifikuar ndonjë drek pas ditësh në 8 mars. Mund ta hani drekën, po 11 shkoni protestoni, mund ta thoni vetë thirrjen që keni dëshirë. Atëherë, ne në 8 mars protestojmë për gjitha vajzat dhe gratë që janë vrarë. Çdo 7 ditë është vrarë një grua në Shqipëri. Nuk kemi më asgjë për të festuar, po na dhunojnë në punë, në familje, në rrugë, kudo jemi të dhunuara. Duhet t'i themi stop këtij lloj mentaliteti që po na shtyp dhe të kërkojmë drejtat tona. Mendoj që 8 marsi është dita më e duhur që ne t'i themi stop të kësaj mendësie patriarkale. Okej. Kjo mbas është arsye. Po, patjetër. Jo, desha them që kjo është se ne shtruam pyetjen, kemi shkruar edhe poshtë që pse duhet mbajmë zinë në 8 mars, besoj shpjeguam në një farë mënyrë. Ta mbyllum me që jam i vetmi mashkull në këtë studio për këtë pjesë. Bëuni burra, jo burracak. Besom një mua, është më mirë të jesh burrë se sa burracak. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit sot. Faleminderit juve. Ndërkaq shkojmë publicitet më njëherë dhe pastaj është Andi.